I kem për shembull ato kur i thrasim hajde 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 ata krejt të bën avytën gjyqës është shumë punë e dashme. Këtu i kemi dy lloje të drerve, është i kuçi që peshon diku rreth 300 kg, është edhe ky mormi. Numër shumic më tek se më shkë i vogël që është. Shumë ditë më përpara fillojnë për shembull të bojnë kacafytjet mes tyne edhe luftat e tyne bëhen. Ata që fitojnë e bojnë haremin edhe përkujdesen për atë pjesën e kopejës. Kryesisht brit ndronë mujën maj, ndoshta është arsyeja pse në qatë kohë maj në qershor dhe korrik shtohen drenushat. Procedurat për minxon kaprojt me anestezion e kena një metod improvizuese, e marëm pozitën që shtot edhe që. Për momentin, nuk kemi në plane, do më që të fillojmë do më matrikulimin apo regjistrimin e këtyre kafe. Do më honë venë rural, shumë i bukur, jashtëzakonshëm, do më shumë i mirë.